Miqtë, mirë mërdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për konfliktin e pronës. Do të flasim pikërisht për konfliktin e pronës, ku që regjin nuk kërkojnë të lirojnë banesën që kanë paguar qiran për shumë kohësh tek familja Balla, pronar të lishëm të kësaj toke të njohur pikërisht që nga viti 1990. Është një tokë trashëguar brez pas brezi dhe kjo familje për cilën ja në konflikt, familia Balla ka paguar vazhdimisht nga gjyshi tek babai dhe së fundi tek fëmijët, qiran e banesës ku ato kanë jetuar. Ndërkohë që është një vendim i vitit 1991 e pa ekzekutuar, ku familia Balla për shumë vite ka emigruar, një pjesë e emigracionit është kthyer ka 10 vite, ndërkohë që nuk është njohur asnjëherë vendimi i gjykatës dhe nuk është ekzekutuar kur i vitit 1991. Ato janë ende në një proces gjyqësor, në shkallën e parë tashmë në gjykatën e Tiranës. Megjithatë, përfaqësuesi e familjes Balla e cila është rikthyer nga emigracioni, kërkon kompromis me familjen tjetër. Ata fizikisht nuk jetojnë në pronën tashmë të pretenduar nga ata se i takon atyre dhe pse kanë qënë qeraxhi pikërisht pranë pronës së familjes Balla. Ne do shikojmë se si do vazhdojmë vendimet e gjykatës dhe do arrinë të ekzekutohet, po fizikisht kjo familje nuk jeton aty. Çfarë ka ndodhur? Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja dhe psikologja Arvisa Lula dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë me 48 vjeçare në studion e emisionit tonë. Një konflikt pronësie do të trajtohet ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur. Familia Balla është pronare një shtëpie të vjetër dykatëshe në qëndër të kryeqytetit. Ngjitur me banesën e tyre, gjatë periudhës së regjimit komunist, në një ambient të vogël në një dhomë e koridor, është vendosur familia Koçi. Në vitin 1998, Etleva Balla thotë se shkuan familjarisht në emigracion dhe u detyruan që shtëpinë ta kyçnin. Me kalimin e viteve, ambienti ku ishin strehuar fqinjet u dëmtua, madje edhe një pjesë e banesës së tyre. Të gjendur në të tilla kushte, ata janë zhvendosur në hapësirën tjetër, madje kanë ndërtuar edhe një kasolle në obor. Pas emigracionit, Etleva thotë se u rikthyen dhe u njohën me faktin që fqinjet ishin zaptuar tokën e tyre. Janë përpjekur disa herë të zgjidhin këtë konflikt me mirëkuptim, por pala tjetër refuzon. Ata e ruajnë ambientin, madje edhe tani që nuk jetojnë më atje, nuk e lënë të lirë për shkak se mendojnë që mund të përfitojnë para nëse në ato trual familja Balla vendos të ndërtoj diçka. Vajza e kësaj familje rëfen konfliktin e gjatë dhe kërkon që kjo situatë të zgjidhet, jo përmes gjykatës, do të preferonte që ta zgjidhin me marrëveshje dhe kompromis. Ajo dhe familjarët e tjerë bëjnë apel që fëmijët të strehohen dhe se cili të mund të jetoj shet në hapësirën që ju takon. E në fakt, familia tjetër duhet të trajtohet si e pastre, sepse një vendim i gjykatës së Tiranës që ka marrë formë të prerë, por që nuk u ekzekutua kur, i vitit 1991, ka detyruar pra familjen me cilën ne do pallafaqojmë zonjën Balla drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur, të liroj pikërisht atë banesë e cila shëmbur. Por përpara dy vitesh ka ndërtuar thjesht një kasollë, nuk jetojmë fizikisht aty, edhe pse gjatë proceseve gjyqësore që është hapur, është rihapur edhe një herë kjo çështje në gjykatën e Tiranës, ata u kanë pretenduar se vazhdojnë të jetojnë aty. Çfarë po ndodh pikërisht me qeraxhin në tokat e ish-pronarëve? Kjo do diskutohet gjithsesi ditën e sotme, sjell nëpërmjet rrëfimit të zonjës 48 vjeçare Etleva Balla. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Në fakt, të habitesh kur shikon një konflikt në mes të Tiranës, në mes të kryeqytetit, po në qendër, tek rruga Kavajës ose më mirë rruga Hajdar Hidi, apo jo? Një çështje që ju nuk po e zgjidhni, keni 10 vite që jeni rikthyer nga emigracioni, ndërkohë që vllai juaj, si dy trashëgimtarët e vetëm të prindërve tuaj, jeton dhe punon në Kanada. Çfarë po ndodh me familjen tuaj? Tani ne nuk dim si ta zgjidhim një problem që kemi me shtëpinë tonë të vjetër. Ne jemi rritur aty, unë dhe vllai im jemi rritur në atë shtëpi dhe gjithmonë kemi pasur në shtëpi edhe qeraxhi. Të cilët e paguanin qeran ku? Të cilët kishin për të paguar një qera shumë simbolike dhe babai jo nuk e merrte fare. Nuk merrte qeran e tyre. Ato kanë përfituar nga mirësia, urtësia dhe emigracioni juaj, me sa duket.
Ju jeni një pronar që në vitin 1990, do të flasim për origjinën e pronës pas pak zonja Etleva, por më lërë të prezantoj dhe panelin që të orientoj sa më sakt juridikisht dhe emocionalisht. A e zonja Nexhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Çfarë po ndodh pikërisht me këtë qirazhin në tokat e ish pronarëve, duke qenë se familja Balla është njohur pronar që në vitin 1990, madje familja tjetër me cilin kërkojnë ta zgjidhin me kompromis dhe për këtë më vjen mirë që e dëgjojnë ndoshta në herët e vetme që diskutohet në studion e emisionit ton, që kërkojnë kompromis dhe jo rrugë ligjore. Kemi një familje që rane ka paguar gjithmonë tek babai i Etlevës. Por çfarë po luhet? Por këtë të fundit nuk jam plotësisht e sigur se në kohën e regjimit të mëpashëm nuk mund të paguheshin, si thua, qerat ke pronari ku ata ishin vendosur. Sepse e para ato banesa të ish pronarve ishin bërë të shtetit dhe njëkohësisht nëse fuste shteti dikë tjetër për të jetuar me qerat, qeraja paguhej në shtet. Këtu problemi është tjetër. I janë njohur pronar, ka një procedurë të caktuar dhe se si e kam fituar këtë pronë, mund ta themi edhe pak më vonë, por problemi është që këto janë larguar dhe nuk e kanë ndjekur si duhet problemin e tyre në mënyrë që ai vendim që shmar në tetor të vitit 1991, vendimi gjukatës rreth i gjysor Tiranë, të ishte i zbatushëm dhe këta të ishin tani plotësisht të lirë për të gëzuar pronën që e kanë fituar me trashëgimi nga dy prindrit e tyre. Pse është rihapur edhe një herë çështja në gjykatën e Tiranës dhe jemi aktualisht në gjykatën e shkallës së parë? Sepse ku kemi një vendim të formës së prerë i cili nuk është ekzekutuar kur, por çfarë arsye ndoshta i diskutojmë më vonë? Sepse problemi ka mbetur këtu tani. Domethënë që të mundet jetë i zbatushim një vendim gjykate, duhet të nxirret një urdhër ekzekutiv. Ka 2 vjet që kur merr në gjykatën e rreth gjyqësor të Tiranës, nëse merret një vendim gjyqësor automatikisht automatikisht, do më thënë, gjyqtarja i çështës, apo gjyqtari i çështës, apo trupi gjykues e tjerë, nxirrin dhe urdhin ekzekutiv mbasi vendimi i gjykatës rreth i gjyqësor ka marrë formë të prerë. Për para 2015, shtatorit të 2015-ës, duhet bëjë një kërkesë në gjykatë për vendimet që ishin marrë. Me sa bisedova me zonjën, është një ngërç i madh, është ngërç juridik, është një ngërç që duhet zgjidhur, po është pikërisht gjykatat që do e zgjidhë këtë gjë, që të bëhet një kërkesë që të mund të kthehet ai vendim gjyqësor i vitit 91, që duhesh bërë kjo gjë 20 vite më parë, të kthehet të një urdhër ekzekutiv dhe pasaj janë zyrat përmbarimore të shtetit apo privat, në të cilat duhet të drejtohet zonja në mënyrë që të marrë zgjidhje dhe ky vendim të jetë i zbatushëm. Faleminderit zonja Beqiri, do rikthehem pas pak tek ju në Crown Town, si gjithmonë Angela Peza, psikologja e emisionit Me Zemër të Hapur. Faleminderit, mirë se erdhe në këtë studio. Do doja një mendim tëndin, Angji, në lidhje me pronën që etiketohet shpesher e barabartë me shpirtin, por në rastin konkret, zonja ka një edukatë qytetare e cila thotë, e ndërpres që në këto momente seancat që po zhvillohen në gjykatën e shkallës së parë dhe dua një kompromis me familjen tjetër. Ndoshta familja tjetër ka menduar se mbitruallin e familjes Balla duke qenë në një zonë shumë të mirë në qendër të Tiranës pranë rrugës së Kavajës, mund të ndërtohet diçka në truallin e kësaj familje ku mund të përfitojnë dhe ato. Por në fakt zonja na siguron që ato nuk do ndërtojnë dhe nuk do ta japin asnjëherë për në ndërtim këtë truall dhe këtë shtëpi dyqaçe. Atëre, bëhet gjithmonë e më shumë e pranishme që personazhet në studion e emisionit Me Zemër të Hapur kanë probleme me pronën të cilat për fat të keq problematika e tyre sjell dhe pasigurin të gjithë qytetarët dhe gjithë ato që na dëgjojnë se jetesa në shtetin tonë pra është e pasigurt. Unë do thoja që vërehet në mas konflikti midis qytetarëve për çështjen e pronës dhe për arsye të mungesës juridike. Pra të ndërtimit të iniciativës personale që ne marrin, qoftë për të riparuar pallatin, qoftë për të ndërtuar një shtesë, qoftë për të dhënë pronën apo tokën e dikujt tjetër për mënyrën se si ne e zgjerojmë. Deri ku është limiti ynë dhe kush janë procedurat që duhet të ndjekur. Vetë funksionimi i njësive bashkiake, kudo në zonat përkatëse, duhet të jetë më shumë funksional dhe të informojë qytetarët që përse shërben kjo njësi bashkiake dhe cilat mund të jenë format që i vinë ndim qytetarit. Si mundet që një qytetar të ndërtojë dhe të marrë ashtu siç thotë zonja, ai ka ndërtuar një kasolle. Çfarëdo që
çfarë do qoftë ajo dhe në dobi të kujt do qoftë, të pak të njësia bashkjaka apo vetë qytetarët e zonës ku jetojnë, duhet që të raportojnë apo të rëfrin për një gjë që ndodh në pronën e dikujt tjetër. Sigurisht që zonja thotë unë do të mund të priste të gjitha gjyqjet dhe të arrije në një kompromis me të, por nuk mund ta bëje vetme për aq kohë sa ka një konflikt interesi në mes tyre. Duhet jetë një palë tretë që të ndihmojë të dy palët. Pra një ndërmjetësim me sa duket është domethënia e komentit tënd. Qoftë ndërmjetësim, qoftë njësia bashkiake, qoftë kryeplaku i lagjes, një dashamirës i të dy familjeve, ndoshta dhe personat në lagje të caktuar në komunitetin ku ju jetoni ndërmarrin hapa të tillë për të bashkuar dy fshi. Prandaj ishte domosdoshme komenti juaj që në fillim të transmetimit pa dëgjuar pra pikërisht personazhin kryesor, sepse do mundohemi që nga ana tjetër e telefonit të kemi edhe pikërisht ato me cilën ti e rritur, është një zonjë që më sa duket është pak më e madhe se ty në moshë, ti e mban veten mend që ke luajtur vazhdimisht dhe ke quajtur si pjesëtar të familjes tënde. Çfarë ka ndodhur më pas, pse u thyen këto raporte? Atë zonjë pretendojmë ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë telefonike për të mos i mohuar të drejtën askujt të jetë pjesë e emisionit ton dhe për t'treguar dhe transparencën, sepse orientojmë sa më saktë juridikisht jo vetëm juve që trokisni në dyert e emisionit me zemër të hapur, por dhe ata që na ndjekin dhe janë jam e sigurt që janë të shumtë ata që flasim për qiraxhin dhe ishpronar. Ishpronar të cilët i është njohur prona që nga viti 1990, siç është familja juaj. Etleva si mban mend veten tënde, voglin tënde, fëmirin tënde, pikërisht në këtë banesë, ti aktualisht jeton, aty në basë rikëtimit nga... Aktualisht nuk banojmë aty, sepse ajo banesë është prishur. Është prishur. Qëfar të bëhet me atë banesë? Ajo është një banesë shumë e vjetër, ndërtuar nga gjyshi, dhe me anë të akteve notariale, ka kaluar tër gjyshja, dhe ajo ja dha babajt si pjesë, si shtëpi pronë tonën. Unë dhe vllai me anë të një certifikate pronësie, fituam pronësinë mbi atë shtëpi, dhe njihemi ne sot si pronar të rinj të shtëpisë. Sa kohë ka që kjo banesë dykaçe prej 65 metra shkatror në Mosgaboj dhe 65 obor, 65 metra katror obor, nuk jeton njëri dhe nuk... Por, ka shumë, u bën shumë vite, sepse ne në vitin 98 emigruam, shkuam në Greqi, me gjithë familjen, unë vllaj dhe mamaja, babai kishte sa po kishte vdekur, dhe emigruam në Greqi, jetuam dhe punuam atje, para se të largoheshim, ne kyçëm shtëpinë dhe u larguam. Dhe ajo është amortizuar e gjitha? Ajo është amortizuar e gjitha. Duke qenë se jeni në një pjesë shumë të mirë të qendrës së Tiranës, ja u ka kërkuar ndonjë firmë ndërtimi për të bërë ndërtime në truallin tuaj? Realisht jo. Ja. Me nuk kemi pas në një kontakt oferte për ndërtim. Me gjitha të me të dëgjuar nga komshit të bisedohet ndoshta, por ne nuk kemi ndërmend të merremi me ndërtim. Pra, ju nuk kërkoni të bëni ndërtim aty. Do t'i rezistoni, kjo është e sigurt zonja Etlev? Besoj se po. Çfarë ke vendosur ti dhe vllai për këtë banesë të amortizuar tashmë? Ne duam të zgjidhim të konflikt që kemi aty në atë banesë, sepse qeraxhit nuk arrin ta kuptojnë që aty nuk është pronë e tyre, ata duhet të largohen, duhet kërkojnë në bashki një strehim të tyre sipas ligjeve. Sepse bashkia i mbështet. Dini gjë, kanë aplikuar si të pastrej në bashkinë e Tiranës? Tu është problemi kryesor, sepse ato nuk aplikojnë. A, nuk aplikojnë. Ato fillojnë procedurat dhe i lënë përgjysëm. Dhe nuk bëjnë aplikim të rregullt në bashki për të marë një kompensim banese për të jetuar. Po, ndërkohë zonja Etlevi, ju nuk e dini historikun e familjes se ku ka mbritur, kur, në Xhvit ka mbritur kjo familje në pronën tuaj dhe ju pretendoni, edhe pse e hodhi poshtë në një farë mënyrë avokate e zonja Nixhi Beqiri, që kjo familje gjithmonë ka paguar qiran tek gjyshi juaj dhe më pas tek babai. Po, kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Këtë e mbani mend shumë mirë. Po. Mund ta dim atë shumë simbolike nëse ti e mban mend. Duket se ka qenë 1000 lekë të vjetra, 1200 lekë, nuk ishte shumë simbolike. Nuk jam e bindur, nuk jam e bindur për shumë. E mban mend kur pagoi që nuk mbaj tek babai tek gjyshi, nuk mbaj. Po kush ta ka treguar? Ma ka treguar babai. Dhe gjysha. Kur flasim për historikun e familjes, ju nuk dini vitin që unë nuk e di çfarë viti ka hyrë në parti, që është një kohë shumë të vjetër, të kohës së komunizmit. Pra ti mban mend që ke luajtur pikërisht me personin që sot ke përballë. Unë jam rritur aty bashkë me ata si qeraxhi. Ata jetonin në shtëpinë tonë, por ne e kishim të ndar.
në një dhomë dhe një koridor, dhe shtëpia jonë ishte më vete, ne jetonim më vete, ata më vete, me një fjalë. Dhe ata gjithmonë kanë qenë njohur si qeraxhin të shtëpisë tonë. Gjithmonë janë njohur si qeraxhin të shtëpisë tuaj, megjithatë ju u njohët si pronar? Ne u njohëm si pronar në vitin 90, babai im mori një kontratë dhurimi nga gjyshja, duke e bërë pronar të gjithë shtëpisë, bashkë me pjesën e qeraxhinëve. Dhe në atë kohë babai bërë një seancë gjyqësore, ku me anë të gjyqit u kërkua që të lirohej banesa nga ndjera dhe kthyllokoli, por me kusht që të gjindështë një vënd strimi, një vënd banimi. Në atë kohë nuk ishte e mundur të gjeshtë një vënd banimi për kohën që ishte, dhe kaluan vite, baba i vdiq, dhe ne emigruam. Tani ne kërkojmë që ta zgjidhim të problem, sepse bashkia ka masat e veta lehtësuese për strehimin. Ti e munduar të takosh me zonjën në fjalë, se flasim gjithmonë për një zonjë e cila është 10 vite më e madhe se ju në mosh, apo jo? Je takuar ndonjëherë me këtë zonjë për ta zgjidhur me kompromis? Po, një herë ka ardhur në shtëpinë time ku banoja dhe më tha si të veproj. Mi tha shko në bashki dhe kërko strehim, sepse me ne nuk mund ta zgjidhësh të problem. Para një 5 vjetëve, flasim. Para 5 vjetëve, po. Pasaj kam bajtu kontakt vllai, a i erdi nga Kanadaja, dhe kam bajtu kontakt të regullt me tha, që ta zgjidhte si problem. Po, ndërkohë, që farë ndodhi pse nuk e zgjidhi vllai? Nuk arriti të gjente një kompromis, sepse ata kërkonin një shumë të caktuar lekësh, për shembull për të larguar. Ju vun shifër? Jo, nuk caktuan shifër, por me sa di ka qenë një problem. Shumë e konsiderueshme. Një shumë e konsiderueshme. Po me ç'të drejt duhet ja u ktheje ti këtë shumë? Që me të drejtën që ata të largoheshin, me një fjalë. Por ato nuk janë si pronar të. Ato nuk janë pronar të. Ata janë me statusin e qeraxhinëve. Po ato e din shumë mirë këtë gjë. Dhe e din këtë gjë dhe kanë nisur procedura gjyqësore. Njëherë isha larguar unë në Gjermani, pasaj vllai në Kanada dhe gjyqet janë ndërprerë. Tani kemi filluar një gjyq në gjykatën e Rrethit dhe kërkojmë lirim dorëzim në sendit. Duam që ta zgjidhim. Lirim banese, ka qenë edhe vendimi i vitit 1991. Dhe duket sikur me ndryshimin e viteve ndryshojnë objektet lirimi, mbetet i njëjtë lirim dorëzim sendi, por duket ndryshon çështja sipas kohës. Është më se normale se jemi kaq vite mbrapa, jemi 2017 dhe flasim për një vendim të vitit 1991. Pse nuk u ekzekutua kurr ose pse nuk u interesuat ju kurr, sepse nga Shqipëria jeni larguar 7 vite mbas marrjes së këtij vendimi. Ne bëm një kërkesë, bëm një kërkesë në gjykatën e Rrethit me gjyqtarin Rezar Tamata, kërkuam ekzekutimin e vendimit të vitit 91. Gjyqtari kur e kërkuat? Para një viti. Para një viti. Jo, pyetja ime e klev konsistonte, pse nga 91-shi në 98-ën kur jeni larguar e keni lënë 7 vite të zvarr këtë vendim? Po, ajo kohë ka qenë koha ku ka qenë babai jon që interesoi dhe në lagje nuk kishte politika strehimi për qeraxhint. Nuk ekzistonte një procedurë atill që të strehoheshin qeraxhit në banesa sociale. Pra, mund ta themi që vendimi i vitit 1991 vërtet është lirim banese, por duke i siguruar banesë familjes në fjalë, apo jo? Po. Duhet jemi edhe pak transparent në atë që themi. Pra, ju nuk patët mundësi të gjenit një banesë. Një banesë. Familjes, prandaj nuk u ekzekutua asnjëherë ky vendim, apo jo? Megjithatë ju larguat shumë vite, emigruat. Ne u larguam, emigruam dhe kur u kthyem nga emigracioni, mua më vdiq mamaja dhe kam qenë pak, nuk jam marrë në të them të drejtë me këtë problem. Erdi vllai nga Kanadaja dhe ai është interesuar, kam bajtur kontakte, është përpjekur dhe të hap gjyqje që të arrim të zgjidhim të problem. Të kuptojnë, ndërkohë që me zonjën e fjalë jeni takuar vetëm një herë, thatë. Po, një herë. Gjatë atij takimi si ka qenë? Ka qenë një takim miqësor? Në të them të drejtën, unë isha i irrituar, sepse nuk e kam quajtur, nuk e kam konsideruar të drejtë synimin e atyre për të futur edhe te banesa jon për të jetuar. Dhe i kam thënë që nuk kemi marrëdhënie të mira bashk, prandaj zgjidhe problemin në mënyrë ligjore, sipas në bashki. Më thotë që bashkia nuk na ndihmon, nuk na jep shtëpi.
Ndërkohë unë ka aplikuar apo nuk ka aplikuar si e pastrej në Bashkinë e Tiranës. Ky ishte një nga kërkesat. Unë e di që ato nuk aplikojnë. Unë e di që ato nuk aplikojnë. Megjithatë nuk jam sigurt për këtë. Po nuk jam sigurt. Nuk ishte se kontakte imot me ato nuk kam. Gjithmonë i referohesh në numrin shumës, ndërkohë që është vetëm një zonja, apo jo? Është zonja bashkë me burrin dhe djalin. Ajo familjarisht ashtu si të mbështet, besoj familja jote dhe ty, duhet të mbështesin dhe zonja. Po zonja është pretenduesja në fjalë, apo jo? Po. A ka jetuar së bashku me Tjomën aty? Ka banuar bashkë me Tjomën, Doksi Kokoli. Jo ma vdish në vitin 2000 dhe vazhdoj të banonte e bia, Eglantina Kokoli, ose Eglantina Koqi, e cila ishte e martuar. Burri i vet u fut në këtë shtëpi me fjalë banimi. Dhe kanë ka jetuar bashkë me bashortin aty. Bashkë me bashortin dhe djalin. Kur u amortizua gjithë banesa e tyre që më pas e shëmbë? Dhe sa ku ka ajo banesë ka qenë gjithmonë banesë e vjetër. Nuk ka qenë në kushtet mira banimit, të themi të drejtën, sepse ishin në ato shtëpia e vjetra Tiranëse për Qerpiqi. Po si e ka strehuar shteti asaj kohe këtë familje aty? Me ato kushte që ju thoni, në kushte banesë të vjetër, po aty jetonim sa ato shtëpi kishim. Por mbasë u largua me emigracioni, kur erdhëm, e pam pjesën e tyre që ishte e shëmbur, shtëpia e tyre, nga ana e tyre, ishte e shëmbur. Kur u ktheve ti, përpara 10 vitesh. Po, kur u kthyem nga emigracioni. Pastaj ata nuk jetonin më aty, ke marrë informacion? Kishin hyrë në pjesën tonë, në banesën tonë. A, kishin hyrë në banesën tuaj? Kishin hyrë në pjesën tonë. Çfarë ndodhi kur e pat veten përballë kësaj situate? Vllai u irritua sigurisht, i kërkoi që ta lironin banesën. Ato gjithmonë këmbgulnin, ne nuk po bëjmë ndonjë gjë, ne nuk ju cënojmë asnjë gjë, nuk kemi asnjë pretendim. Po si kishin në banesën tuaj dhe për sa kohë shjetoni në banesën tuaj? Nuk e dim kohën, sepse ne nuk ishim këtu. Po. Dhe si përfundim vllai vendosi ta trajtoj problemin me gjyq. Dhe se u largua nga banesa juaj? Banesa jonë u shëmbë dhe komplet shtëpia është të shëmbur. Në atë shtëpi nuk jetohet. Janë prerë dritat, janë prerë ujë, është të shëmbur. Dhe burri i saj bëri një kasollë në oborë për të thënë se banon aty. Ku në fakt në atë kasollë nuk mund të banohet. Është ngritur me drasa dhe me drasa dhe me qesën e lënë. Nuk është kasollë banimi. Dhe realisht ato nuk banojnë aty. Por kur vinë në gjyq, për shembull, ose në institucione deklarojnë që ne nuk largohemi nga ajo banesë. Ne aty e kemi banimin tonë. Dhe na ka ndodhur një konflikt i tillë. Megjithatë, të gjithë dokumentacionin përkatës që kjo familje që tashmë përfaqësohet nga zonja Englantina, që ka paguar gjithmonë vazhdimisht qiran tek gjyshi dhe më pas tek babai juaj, është dëshmuar në gjykat? Jo, nuk është të dëshmuar, jo, ne nuk kemi prova. Ka qenë dhënë dorazi, quajmë ne, në mënyrë jo ligjore, por i peshtë në një shumë simbolike banimit. Ju e keni nxjerrë si pretendim këtë gjë në gjykat? Jo, ne nuk e kemi nxjerrë, sepse tashmë shtëpia është rënuar dhe nuk kemi të ngrejmë, çfarë kontrate që raje të kërkojmë që të ngrihet aty, sepse nuk banohet fare. Po flas për kontratë qiraje, të pretenduar tashmë, po flas për qiranë që paguaj për para viteve 90, dhe që ju thoni ishte një shumë simbolike, po ne nuk e mërnim asnjëherë. Po, po. 1000 lekësh i vjetër në atë kohë ka qenë një... Po jo në muaj, mund të ketë qenë në vit. A, nuk e di, po është një, një deklarim shumë një shumë simbolike. Këtë shifër ku nga i keni dëgjuar? E kam dëgjuar nga babai. E ke dëgjuar gjithmonë nga babai. Vetë realisht nuk i ke përmendur. Realisht vetë jo, nuk jam marrë me. Teksa u ballafaqove një herë me zonjën Englantina, do doja të dija e kujtuat fëmirin tuaj si jeni rritur aty? Të them drejtën, ndoshta ka qenë personi më i afërt që ka jetuar gjatë jetës tonë, për shkakun gjatë rritjes tonë, mund të ketë qenë i vetmi person që ka dëshmuar të rjetën tonë aty. Mund të qenë shumë e afërt në banim. Konsideroj njeriu më i afërt i familjes tuaj. Shumë i afërt. Apo jo. Megjithatë interesi i pronës tashmë pretenduar nga ata dhe nga ju ju ka sjell, ka qenë ftoje totale. Ftoje. Po. I kujtuat fëmirin në ato momente dhe për hatër të kësaj miqësie apo për hir të kësaj miqësie ju të bashkëveproni me njëra tjetrën? Në moment kam qenë pak e irrituar, sepse nuk e kam quajtur të drejtë asnjëherë që ajo të hyjë në shtëpinë tonë, për shembull, të banojë aty, apo të pretendojë se nuk largohem nga kjo shtëpi. Nuk kam më shtëpi për të banuar aty, ajo duhet të jetë bindur
për një gjë të tillë. Sa kohë ka që është ka nisur procesi gjyqësor në gjykatën e rrethit? Po, proceset gjyqësore kanë nisur, por edhe janë ndërprer dhe... Kjo e fundit? Kjo e fundit, ka filluar në 2016. Pra, po thuaj se një vit përpara. Aha, në vitin e kaluar. Po. Kur përballeni me Eglantinën në gjykatë, si silleni me njëra tjetrën? Në fakt, nuk kemi bërë ndonjë seancë ndonjë seancë juridike, seancat e para kanë qenë jo largimi i gjyqtarës, jo vendosja e avokatit, dhe nuk kemi bërë ndonjë seancë ballafaqëruese për shembull me palën tjetër. Dhe kërkove të vish fillimisht në emisionin me zemër të hapur dhe ndoshta ndërprerjen e seancave gjyqësore nëse me Eglantinën do ta zgjidhësh me ndërmjetësim. Por, kushti juaj vetëm është që të largohet Eglantina dhe të mos pretendoj pronë tek prona juaj. Tek prona, ja. Apo jo? Po, po. Bile vllai im nuk mund të bëj gjë tjetër, vetëm mund të jap mundësinë për t'i paguar një qira simbolike, për një shumë simbolike, ndoshta 300 mijë lekësh, që të largohet, të banoj në ndonjë dhomë për 6 muaj, dhe pastaj të gjej vetë strehimin. Nuk mundemi ne që të sigurojmë strehimin e saj. Nuk e kemi të mundur. Pra, vllai është i gatshëm për një periudhë kohë e sa? 6 mujore, për shumë. 6 mujore të paguaj thjesht një dhomë. Një dhomë. Po ku mund të rrije Eglantina së bashku me bashortin edhe me djalin? Të rrinë në një dhomë të tjilë. Në një dhomë të tre? Po, nuk e di se... Nuk e se zonja është edhe 10 vite me madhe se ty. Nuk e di se zgjidhi problemin e saj për shtrehimin. Ai është edhe problemi i saj, nuk është vetëm problemi joni, është problem personal i familjes së tyre. Ky është kushti vetëm, të heqin dorë nga pronësia. Të heqin dorë nga pronësia, nga pretendimi për të qëndruar në atë pronë. Paktën dhe të shprehen, sepse kështu ato abuzojnë si me pronën, si me bashkinë, si me shtetin, duke thënë që unë ne banojmë aty. Dhe në fakt nuk banon asnjë njeri aty. Për sa kohësh nuk banon asnjë njeri aty? Po ne kemi edhe një dokument nga bashkia që ato kanë 16 muaj që janë larguar aty, prej aty. Ka 16 muaj që janë larguar. Mund të ketë 2 vjet, një gjë e tillë. Ju nuk jeni të sigurt se ku. Po. Dhe këtë vërtetim e keni marrë nga bashkia? Nga bashkia, nga mini bashkia. Nga njësia bashkiake. Aha, që ka 16 muaj që nuk jeton. Ka 16 muaj që është nuk banoj në aty. Megjithatë ky vërtetim do të shërbejë si provë në gjykatë, besoj apo jo? Sigurisht, sigurisht. Sepse këto ju thoni Eglantina pretendon që banon, vazhdon banoj aty. Po. Ku keni qenë ju në momentin që është ngritur me drasa dhe me plasmas, thoni ju? Kjo ne këtu kemi qenë dhe vllai është marrë me këtë problem. Dhe nisi proceset gjyqësore, por janë ndërprer proceset sepse për shkak të emigrimit nuk kanë mundur të konkludojnë dhe tani po e kërkojnë përsëri. Vetëm kjo hapja, mos paraqitja, mbyllja e proceseve është gjithmonë në disfavorin tuaj. Besoj se kësaj radhe i keni hyrë. Po tani neve në Shqipëri kemi banuar për një kohë të kufizuar. Pak të që i rikthyer nga emigracioni dhe po jeton. Po unë që kam qëndruar për një kohë në Çiktanis apo kam ardhur edhe unë nga Gjermania. Dhe kemi qenë në emigracion dhe gjatë periudhës që qëndrojmë këtu mund të merremi me një problem. Do vazhdosh të rikthehesh në emigracion? Ndoshta po. Ndoshta po. Nuk e di. Ajo ka koston e vet, ëh, edhe rikthimin e emigracion. Atëherë mos keni shumë pretendime për vazhdimin dhe çuarjen deri në fund, sepse ju keni një vendim të 91, por nuk e ekzekutuat kurrë. Ne duam ta çojmë deri në fund. Doni të ta çojmë deri në fund. Dhe ta zgjidhim në të gjitha mënyrat siç mund të zgjidhet. Një nga mënyrat është kjo, zonja Etleva, që ju thoni 6 muaj një dhomë, që ranë e një dhome e paguan vllai. Deri sa ajo të para përgatitet apo të gjenjë mundësi tjetër strehimi. Më thuaj diçka tjetër. Çfarë mund të ofroni juve? Ne nuk kemi në gjendje të ofrojmë asgjë sepse nuk kemi ndonjë të bëjmë ndonjë gjë më të shtëpi. Po ne duam që ata të jenë vetë nismëtar të zgjidhjes së problemit të tyre, të bëhen koshent që nuk mbanojnë më dot në atë shtëpi dhe duhet të gjejnë një vend strehimi. Duhet ta mendojnë që ato janë pa shtëpi. Dhe si të gjithë njerëzit pa shtëpi, duhet i drejtohet gjësisë bashkiake, bashkisë, sepse bashkia është shumë e disponuar. Unë kam marrë dokumentacion në bashki, që për shembull të gjithë ata që banojnë në shtëpitë e ish-pronarëve stimulohen në pikët për në bashkimarrje, në më të madh pikësh, për të fituar të drejtën
Në klasifikimin si të pas tre. Po mirë, ju thatë që keni marrë informacione që pala tjetër nuk ka aplikuar fare. Me sa kemi marrë informacione nga... Kush është qëllimi i tyre? Pse nuk kërkojnë të përfitojnë si të pas tre? Ato pretendojnë se nuk ndihmohen. Nuk ndihmohen nga bashkia. Ato le të aplikojnë dhe më pas të shikojnë a ndihmohen apo nuk ndihmohen. Edhe në rast se nisin aplikimin, ato e ndërpresin. Nuk ribëjnë dokumentat për të paraqitur në bashki. Nuk janë të stimuluar që ky problem zgjidhet me bashki. Megjithatë, ne kishim në dispozicionin një numër të zonjës Eglantina, por hir të së vërtetës ma keni konfirmuar ju atë numër që i përket të zonjës Eglantina Koçi, kemi telefonuar, ai numër telefonit deli pa disponueshëm. Në qoftë se në këto minuta ne do bëjmë të pamundurën që zëri Eglantinës të dëgjohet në studion e emisionit ton. Ju, në qoftë se Eglantina po të ndjek në këtë transmetim të drejtë për drejtë, përpara se dalim në hapësirën publicitare duke parë kë kamera përballtëje, çfarë do t'i thoje? Unë do t'i thoja Eglantinës të bëhet koshiente për të zgjidhur problemin e saj, sepse në radhë të parë është problemi i Eglantinës dhe më pas mbetet edhe problemi jonë, sepse duhet të kërkoj strehim në të gjitha instancat që janë të lejushme për të kërkuar të drejtat për strehim dhe të gjejë një zgjidhje për shtëpinë e saj dhe për problemin tonë njëkohësisht. Unë shpresoj që mbas apelit tuaj drejt për së drejti për Eglantinën, ajo të reagoj dhe të bëhet pjesë e emisionit me zemër të hapur, pas pak në pjesën tjetër, flasin dy specialistet tona, avokatja dhe psikologja. Në ndishni pak publicitet dhe rikthejmë me njerë. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur, ashtu siç na ndoqët edhe nga plani i madh i regjisë. Kemi një dokumentacion dhe një dosje shumë të plotë të kësaj historie që po trajtojmë ditën e sotme. Edhe një herë i bëj thirrje zonjës Eglantina Koçi, nëse po më ndjek në këto momente, dy numrat e telefonit në dispozicion të emisionit me zemër të hapur që ma vërteton edhe familja Balla i kemi komunikuar dhe të dyja numrat e telefonit nuk ekzistojnë, të paktën sipas operatorit për katës që na del në teksa mundojmë të bëjmë të lidhje telefonike. Ndërkohë që poshtë ekranit vazhdimisht më ndihmon regjia, keni një numër telefoni për zonjën Eglantina, por edhe për persona të tjerë të cilat duan të bëhen pjesë e emisionit me zemër të hapur. 04-2359-136 është numri i telefonit zonja Eglantina që mund të komunikoni drejt për së drejti me studion e emisionit me zemër të hapur. Megjithatë, nga plani madh i regjisë ishte që dosja është e kompletuar dhe që e diskuton në këto momente avokatja zonja Nexhi Beqiri, edhe pse rrëfimi i zonjës Etleva Balla ishte shumë i qartë për ne, por edhe për teleshikuesit. Për të qenë akoma dhe me e qartë, duke qenë se kam përpara vendime gjyqësore të formës preri pari vitit 91, kurse ai i qershorit të vitit 2016 është në gjykatën e apelit tani. Nuk ka marrë formë përfundimtare. Por, në bazë të vendimit të tetorit të vitit 1991, njihen pronar, më thonë babaj dhe pastaj tani trashëgimtar të dy fëmijët, Etleva dhe vëllai vet, pronar të asaj banese prej 68 metër katror. Me një vendim tjetër, me padit se zonjën Etleva dhe agjensin e këtimit dhe të kompensimit pronave, ka dalë për sëri, ka fituar të drejtën që të njihem pronar, Etleva dhe vëllai vet, për trualin që është përreth shtëpisë. Që do të thotë, është një pronë që vjen me akt dhurimi babajt të këtyre dy fëmijëve, të Levës dhe motrës. Pra janë legjitim trashëgimtar të asaj prone, që është në formë në një banese dykatëshe. Duhet kemi parasysh që në regjimin e më pashëm ishin futur në këto banesa, të cilat u shtetëzuar ishin futur të tjerë në formën e qiramarsit. Kam paguar një qira, jo, simbolike, sepse ishte pak, në atë regjim, sepse dhe rrogat ishin të pakta dhe smundet ishte dhe më shumë, dhe natyrisht shumë nga ta pretenduan për këtyre gjatë viteve të tranzicionit të mund të përfitonin të drejtën për të jetuar në këto banesa të ish pronarve. Pra ju thoni në këtë mënyrë familja tjetër ka hyrë? Po, në këtë mënyrë. Në këtë lloj mënyre. Në këtë mënyrë tjetër. Nuk ishte, nuk më mërmendet se ka qenë një gjë thjesht private. Si thua që hajde ti, ju thoni që një ka qenë shtetëzuar një pjesë e ka qenë e gjithë banesa. Natyrisht ka qenë shtetërore, sepse ashtu bën shpronësimet mbas çlirimit, domethënë në kohën e regjimit socialist, dhe natyrisht dhe familjet të tjera futeshin në këto ish banesat pronarve. Kemi një pjesë të madhe të Tiranës,
qoftë edhe vilat që ndërtuar, qoftë që i për, apo ato që ishin të ish pronarve, për të cilët ka patur për rreth 20 e sa vitesh një diskutim të madh që ku do shkojnë tani, sepse pjesa e qytetarëve shqiptar që jetonin në banesa shtetërore në formën e apartamenteve u privatizuan nga familjarët dhe u bë pronë e tyre. Ato të kontributit të ndërtuar me kontribut vullnetar apo jo? Edhe të tjera. Edhe të tjera. Unë kam punuar, mi jep të shteti, këshilli popullor i rrethit, më ka dhënë banes. Po. Në vitin 91, unë e kam privatizuar, unë dhe bashkëshorti im. Po. E kam privatizuar të shtëpinë. Mirë, po problemi ka qenë atyre familjeve që kishin hyrë në banesat e ish pronarve, apo dhe në vila që ndërtoi shteti, po që kishin që ishin riparuar, po që kishin origjinën të një prone që ishte dikujt tjetër. Po. Kështu që ka pat një diskutim të madh, por në janar të vitit 2012 hyri në fuqi dhe që atyre është i aplikueshëm vendimi i gjykatës kushtetuese që ka patur një debat shumë të madh edhe në publik që ku do shkojnë këto familje që kanë jetuar në familjet e në vilat, në pronat e ish pronarëve. Kështu që nga ai moment këta janë të detyruar, pra nga janari 2012-s, janë të detyruar të gjithë qytetarët të lirojnë banesat dhe të shkojnë të kenë prioritete dhe fitojnë një bonus të rëndësishëm në këshillin bashkiak, në bashkinë e qytetit apo në njësi administrative ku janë, për të përfituar të parët me kredit të buta në mënyrë që të sistemohen ose në banesa sociale kur kushtet e tyre financiare janë akoma dhe më të, si thuash, më të dobta. Dhe në fakt ligji 2012 sikur minimizoi pa konfliktin e qirajinve dhe ish pronarve. Po, sepse jo? Edhe këtu un kam një dokument që zonja Koçi, e cila tenton të rri përsëri në oborrin e shtëpisë së tyre me një kasolle të sajuar, ka aplikuar në bashkinë njësisë administrative, 7 a 5, edhe e ka bërë fazën e parë, ka plotësuar një sër dokumentash, pastaj është tërhequr, nuk e shkuar më. Kjo ja ka humbë të drejtën për të përfituar. Por, unë i bëj thirrje asaj dhe shumë të tjerë, që janë në këto kushte që duhet të aplikojnë, në mënyrë që të përfitojnë bonuse, ose si thuash kredira më të zbutura, jo me përqindje të lartë interesi, të mund të sistemohen në një banesë të tyre. Është një problem që nuk e zgjidhet dot në një mënyrë të tjetër. Nuk ka asnjë lloj detyrimi e Tleva Balla që sot këtu në studio, dhe vllai i saj që të mundet të japi një sasi lekësh që të mund të iki nga ajo banesë. Jo. Atë problem do ta zgjidhim ne. Ne atë kanë menduar gjatë vllai motor, vllai i cili gjendet në Kanada dhe duhet të ishte pjesë e emisionit me zemër të hapur ditën e sotme, por në këtë orar është në punë dhe nuk mund bëhet dot pjesë, qoftë edhe me anë të lidhjes telefonike apo lidhjes Skype dhe pretendojnë pra vllai motor, Etleva ka ardhur në këtë studio dhe në emër të vllait. Vllai motor duan t'ia japin këtë kontribut për shkak edhe të miqësisë që kanë pasur dhe rritjes me njëri tjetrin. Nuk ka asnjë lloj detyrimi. Unë doja të kaloj edhe në problemin tjetër. Kjo është mirë. Në favor të zonës së Glantinës. Bashkë si bëjmë të gjithë. Qofse do të japi një dorë që të mundet ta ketë, si thua, një sasi parash për të. Pra Etleva ka thënë vërtetën që zonja ka aplikuar, por e pastre, po është tërhequr në momentin e fundit. Po, e kam këtu dokumentin që ka shkaktuar bashkë. Ndoshta hapjes së një procesi gjyqësor në gjykatën e rrethit. Jo, atë proces e ka të humbur. Ndoshta shpreson në gjykatën e apelit, por në gjykatën e shkallës parë ka të fituar zonja që njihet pronare edhe për trualli. Tani ka një problem shumë vitesh vetë Glantina, më duket se ka hapur një proces. Në gjykatën e Tiranës. Ato s'kan bërë përpjekje, kanë filluar, po i kanë lënë, sepse kanë parë që kanë patur të humbur këtë betejë. Dhe sidomos mas 2012 është e humbur ajo betejë. Tani cili është problemi, çfarë shpresojnë ato? Çfarë shpresojnë? Çfarë shpresojmë? E para njëherë që zgjidhja e zonjës është nëpërmjet një urdhri ekzekutiv të për vendimin e vitit 1991. Nëse gjykata pretendon që kanë kaluar shumë kohë edhe nuk mund të nxjerrë një urdhër ekzekutiv, tani që ka dhe një vendim të gjykatës shkallës parë, por që është detyruar të presi gjykatën e apelit, që njihet pronare edhe për truallin, atëherë e merr Etleva të gjithë drejtën ligjore që mundet të ngrejë një padi kundër zonjës që ka ngritur atë barakën me letër plasmasi për të cënim pronësie. Kështu që e ka dhe një rrugë ligjore që do ta favorizojë për ta fituar të drejtin që atë pronë, që është një godinë 68 metra katror, edhe atë truall që është 86 metra katror, në mënyrë që ta gëzojë e lirë se është një pronë që është e vetja i takon në bazë të dëshmisë së trashëgimisë për pasoj të një prone që është fituar me një akt dhurimi, pronë e babait të saj. Përsa i
për këtë problemi tjetër, do më thënë që çfarë shpreson ajo. Naturisht që në kodin civil të Republikës e Shqipëris është një nen i cili kur ti posedon, egzon faktikisht, e posedon një pron prej 20 vitësh me mirë besim, jo me keq përdorim, jo me dhun e tjerë, e përdor për 20 vjetë, e lirë, e qetë, me mirë besim, atëre me parashkrim fitues bëhet pronë e jotja. Dhe ato prandaj i kanë ngulur ato kunjën atje, kjo borri shtëpis, duke pretenduar që disa vite kanë punuar, kanë jetuar aty në atë banesë që tani është shkatruar, edhe pretendojnë, do ngrejnë këtë pretendim që kemi 20 vjetë këtu edhe nuk është, do të fitojnë. Ndërkohë në 20 vjetë kanë dalë vendime gjukata, është po, kanë, një pasjeshtë? Jo, vetëm kanë dalë vendime gjukatës dhe nuk e ka bërë me mirë besim, nuk ka jetuar me mirë besim. Natyrisht me mirë besim ka jetuar kur e vuri shteti më parshëm. Në atë banesë dhe jetonin të dy familjet në një harmoni, sepse ishte i rregulli që, domethënë nuk mund ta gëzohet të gjithë këtë banesë që kishe, sepse shteti të solli dikë tjetër për të jetuar bashkë me ty. Në atë kohë futni për dhe kur ishin dy dhoma i nguzhin, mund të fusë edhe një familje tjetër. Pa. Një dhoma i nguzhin e mbanti një familje dhe një dhomë tjetër, edhe me një banjë të përbashkë mund të rinë edhe një familje tjetër. Ka ndodhur edhe kështu. Së ndoshta të rinë nuk i dim, po këto gjëra kanë ndodhur në Shqipëri. Në kushtet, kur që në vitin 1991, ka marrë një vendim e cila e ka njohë pronar zonja, në kushtet, kur kjo pron është e ish pronarve, dhe ka një vendim të gjukatës kushtetuse, që e njef, do më thënë, këto pronare dhe atë, asa jep detyrimin për të dalë, dhe për të aplikuar, për të përfituar diku tjetër banes, ose do të zgjidhi ajo vetë si të doj këtë gjë, në këto kushte, nuk mund të përfitoj dotë. Zonja Eglantina nuk jeton në atë barak. Prandaj e kanë këshilluar dhe atë që të mundet mbaj diçka si do më thënë si kunja atje, se zdjet mund të përfitosh, po ka hyrë në banes nuk ka fare, do më thënë këto një... E vërdetuar nga njësia bashkjake, jo? Për 16 muaj nuk jeton njëri atë. Në këto, po pra, do më thënë nuk ka jetuar aty, sepse faktikisht është e pabanushme, duhet të natyrisht që këto në që ose ajo ngrej një dit, një padi, të mund të kenë provat e dura, të mund të fotografojnë, të mundet të marrin libreza kursimin të kenë dhe këto provat e tyre të domosdoshme. Pra nuk është në favor të zonjës Eglantina, apo jo? Nuk është, sepse është një pronë që kanë... Puna e stafit vazhdon në regji, gazetarët po mundohen vazhdimisht të bijem në kontakt të zonjës Eglantina për të marrë dhe opinionin e saj, ndoshta me atë çfarë ofroi drejt për së drejti Etleva, apo atë çfarë ju diskutuat gjatë momentit të komentit tuaj, por do doja të ndaloja të gjitha faktet flasin kundër zonjës Eglantina, apo jo? Në qoftë se ndërtohet diçka në pronën e kësaj familje, mund të përfitoj? Është banese ish pronarve i takon Eglantinës dhe vllajve. Megjithëse ato Eglantina tha që në këtë pronë nuk do bëjmë ndërtim me firmat. Nuk keni ndërmend. Nuk keni ndërmend. Kur do bëhet rekonstruksioni kësaj banese për të jetuar? Po ndoshta do bëhet edhe një herë nga e para, ndoshta, si banesë. Kur e keni në plan? Nuk kemi. Nuk keni bërë asgjë në plan. Po, Etleva pret që të marrë vendimi formë prerë në gjukatën e apelit edhe për sipërfaqen e trullit, pasaj ka të dyja, do më thënë, certifikatat e ka të plotësuar pronën e vetë, është e lirë atje, ndash të bëjë një kopësh fëmijësh nda një shpi, ose një pjullë të bukur. Le të bëjë unë, do shta mbrojtësën e zonjës Eglantina, qëfar do t'i sugjeroj e zonjës Eglantina? Eglantina duhet më së mbasi ko që ajo e ka zgjidhur, ma merë mendja, që se gjithë sa si jeton aty e ka zgjidhur atë problema. A më në temë që nuk besoj se do përfitoj gjë, sepse nuk është e favorizuar në asnjë vend. Ato kishin mbajtur vilat e ish pronarve për 40 vjet, që nga 45-a deri në 2005-ën, për 40 vjet i mbajtën dhe kur rriti puna i liruan. Pra, keni raste të tilla në studion tuaj ligjore? Po, kreti Tirana e Re, e tjerë të liruan. Ka patur një luftë të madhe, ka patur greva, protesta, blokime, por... Vite 2012 dhe ligjit... Po, sepse doli vendimi i gjukatës kushtetuse. Dhe kështu duhet të minimizuan, por vazhdo kanë ende, tek tuk ka ndo një familje që është ende në konflikt. Dhe është mirë që kështu të zgjidhen. Ndoshta nuk ka pasur informimin e duhur juridik familja Balla për shkak edhe të emigracionit. Ka që një ashtë shtetë. Vetëm nuk i falet lënia mbasdore nga vitin 1991-98 kër u larguan për ekzekutimin e vendimit. Se kishte vendimi një klauzol, atje vendimi i gjykatës, deri sa organet përkasë të mund të siguroj një banesë për këtë familje. Dhe kjo e ka mbajtur pengë. Edhe pasaj ki prasysh në vitin 90 dhe kulturë juridike nuk ka patur shumë në Shqipëri, dhe asnjë se ka menduar që konfliktet e pronës do të ishin themelore. Emigruan dhe në atë kohë merrej prindrit, babai dhe nëna. Unë të falenderoj avokate për të kaluar tek Angela.
Anxhi, edhe pse s'u dëgjua pala tjetër, u gjet një kompromis, të paktën nga ana e zonjës Etleva, një dëshamirësi, cilën e hodhi poshtë avokatja. Nuk ka pse të ndodhi edhe kështu. Ti si do të reagoje ndaj kësaj dëshamirësie të Etlevës? Në fakt dhe vajtë saj. E diskutuam edhe me zonjën Etleva, me avokatën gjatë emisionit, po edhe gjatë hapësirave publicitare. Fatmirësisht ne kemi të bëjmë me një qytetare si zonja Balla dhe vëllai i saj, e cili e përfaqëson nëpërmjet motrës fjalën e tij. Do thoja që është mirë kur njerëzit kanë këtë mirësi për të ndarë me palën tjetër. Megjithatë, duhet vlerësuar fakti që janë rritur bashkë, kanë ndërvepruar ndër vite dhe kanë funksionuar shpeshherë si një familje, ashtu sikurse më përpara njerëzit ndanin të mirat e tyre, shtëpinë e tyre, përditshmërinë e tyre edhe me fshinjin. Në këtë formë mendoj që ky detyrim moral zbut anën të inatit, të zemërimit apo anën agresive tek pala tjetër, tek zonja që pretendon të marrë shtëpinë apo truallin me ndërtesën primitive që mund të ketë bërë aty, edhe pse askush nga familjarët nuk banon më. Do thoja gjithashtu që nuk është e detyruar që këtë mirësi me anë të kontributit të saj monetar ta shpjen kundrejt saj familje. Ndoshta edhe mirësia ka një lloj limiti. Ndoshta është po kjo mirësi që ata mund të kenë fituar deri tani më duke zhvilluar ndërtimet e tyre. Unë them që qytetarët të dy, si zonja Balla dhe pala tjetër, janë viktima të sistemit ton politik, të sistemit ton ligjor. Për mënyrën se si e ka përdorur qytetarin nga prona private, duke ndryshuar her pas here ligjin, ndoshta personat përfaqësues të ligjit mund ta flasin më mirë se sa dëm psikologjik, emocional i kanë shkaktuar njerëzve, jo rikthimi i shpronave, jo pronat e falur nëpërmjet besës, prona e falur nëpërmjet kontratave të shkruara, të pashkruara, firma të hedhura pafund. Në këtë formë edhe ka psuar një kaos vetë qytetari me anë të këtyre ligjeve. Në rastin konkret mendoj se është e zgjithshme edhe nga komenti që dha zonja avokate këtu, duhet të kenë pak durim dhe është mirë që po këtë model qytetërimi që ne kishim sot, që janë drejtuar gjykatave, janë drejtuar institucioneve dhe duan të zgjidhin këtë gjë vetëm nëpërmjet rrugëve institucionale, është një mesazh i mirë edhe për ata që kanë konflikte pronësie dhe që ndërmarrin hapa vetgjyqësie për sa i përket aspekteve të pronës. Pse ndërmarrin shpeshherë këto hapa vetgjyqësie, Anxhe, qytetarë të ndryshëm dhe kanë një reflektim kundrejt mospërdorimit të pronës apo mospasjes së saj me një lloj nervozizmi, çfarë e çojnë drejt edhe veprimeve suicide? Ka pasur raste që kanë tentuar të hidhen nga lartësi të larta të ndërtesave ku kanë jetuar. Kemi parë shpeshherë ku përdoren edhe fëmijët. Ne jetojmë në një vend i cili mendon se prona është e gjithë jeta e tyre dhe ne punojmë gjithë jetën vetëm për të siguruar një pronë autoktone tonën, ndryshe nga Europa, ndryshe nga vendet të tjera që mund të jetojnë edhe gjithë jetën e tyre me qira në një banesë që nuk e kanë. Megjithatë, trashëgimia që lë familja, ligjet përkatëse që kanë bërë që pronarëve të kenë mundësinë atyre pronarëve të gjyshëve dhe të stërgjyshërve të tyre të për shkak të mbiemrit që ato kanë gëzuar, kanë bërë të mundur që të kenë konflikte ndërmjet atyre që pretendojnë se prona mund të ishte. Kemi raste vetgjyqësie për shkak të presionit të madh psikologjik, për shkak të mungesës mbi të gjitha juridike dhe për shkak të mungesës së ligjeve, se si duhen zbatuar ngjarjet të tilla. Çfarë shkakton pikërisht atë presion të madh psikologjik? A kemi ne si shoqëri një koncept të saktë mbi pronën? Më duket se jemi keq edukuar. Unë mendoj këtë konceptin e pronës, nëse na takon apo jo. Jam e sigurt që edhe po ta telefonoja zonjën Eglantina dhe ajo do mendonte që aty është lindur, ndoshta dhe është rritur, se zonja e mbaron veten e saj. Ka dhënë një kontribut të caktuar dhe është e vështirë për t'i marr atë pronë. Pra, kemi ne një koncept të si shoqëri të saktë mbi pronën? Kjo lidhet edhe me personalitetin. Atë presion që u that, kjo lidhet edhe me personalitetin e çdo njeriu që përfaqëson problematika të tilla. Nëse zonja në fjalë
shembull zonja Eglantina do të kishte idenë se kjo pronë ka qenë kurrë ime, dhe ne kemi ardhur këtu në një tjetër formë të ardhur nga shteti, por realisht i takon zonjës Balla, do ta kishte më të lehtë për të shkëputur. Por interesi në këtë mes, pra interesi i pronës, interesi që dhe ajo t'i lë një trashëgimi fëmijëve të tyre apo nipërve të tyre, sigurisht që bën të mundur që ai sa të përfitojë, ajo e ka në favorin e saj. Pra, ezitim në këtë formë, kemi natyra të tjera dhe personalitetit. Nuk kemi një koncept të drejtë, sepse mund gatrojmë ligje me anën tonë të personalitetit dhe të karakterit që na përfaqëson. Kemi modele shumë të shëmtuara për hirës të vërtetës, në raste të tilla që vetë gjyqësia ka arritur deri edhe në marrjen e jetës të persona, janë zënë për një pemë, janë zënë për një gardh, janë zënë edhe për gjëra më të dobta si motive për të marrë në konsiderat. Kemi ditën e sotme? U mendoj që të vazhdojnë në rrugën ligjore, zonja Eglantina të marrë në konsiderat edhe këtë mirësinë e hapur apo të aspektin moral që zonja Balla paraqet sot nga anë të vëllait të saj, që mund të ndihmojë nga ana financiare, që ato të mund të rregullojnë disi. Gjithashtu do të lëmë mundësinë e hapur zonjës Eglantina, nëse po mndjek në këtë transmetim të drejtë për drejtë ditën e sotme, të bëhet edhe ajo pjesë e emisionit me zemër të hapur, se zëri i saj nuk u dëgjua të paktën në këtë transmetim përball ofertave të zonjës Etleva, dhe do kemi pastaj zonjën Etleva mundësi për të qenë përball zonjës Eglantina. Nëse ajo do pranojë dhe do reagojë mbas këtij emisioni. Më duket avokate diçka të fundit për shtuar, po. Doja ta plotësoja. Mentalitetet dhe çdo lloj ide subjektive nuk krijohet nga kushtet ekonomike sociale në të cilën jeton njeriu. Këto mentalitete lidhen me kushtet konkrete të Shqipërisë. Në vitin 90, normale, disa që patën apartamente të tyre në katpar, i bën dyqane, fitojnë lek. Disa të tjerë kishin apartamente tjera, jetojnë lirshëm në pronë tyre. Kurse këta ndoshta ndejtën për vitet e tëra në banesat e ish-pronarve, paguan qëra rregullisht e tjera dhe në fund ngelen pa pronë. Këto janë probleme që rrjedhin nga ndryshime të thella politike, ekonomike, sociale. Dhe ka raste të tilla që ka edhe viktima normale, dikush humbet në këtë mes. Problemi nuk do ndodhi kështu në vitet që do vinë, sepse që sa lind një fëmijë dhe gjithmonë të mësohet që kjo pronë është e imja dhe unë s'kam të drejtë në asnjë mënyrë të cënoj pronën e tjetrit. Ju falenderoj të dyja për komente si gjithmonë të jashtëzakonshme, drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur. Zonja Etleva, përpara se të falenderoj për prezencën tënde ditën e sotme në këtë studio, shpresoj që mesazhi i duhur t'i ketë shkuar Eglantinës dhe të na ketë ndjekur. Dy numrat në dispozicion të saj nuk na është përgjigjur njëri, kanë qenë të fikura ose ndoshta nuk e kanë ekzistuar fare. Megjithatë ne do këmbgulim që zëri Eglantinës të dëgjohet në këtë studio. Je gatshme të ballafaqohesh me Eglantinën? Patjetër, patjetër. Në çdo kohë mund të më lemroni dhe unë. Po, ke diçka të fundit për të shtuar në përfundim të këtij emisioni? Nuk kam ndonjë gjë të madhe për të shtuar tani. Ashtu siç thanë dhe zonjat, prona është e jona dhe ne duam ta gëzojmë dhe ta trashëgojmë nëse të pronë me të gjitha të drejta tona. Megjithatë, një afat kur fillon rindërtimi i banesës, nuk e keni? Nuk kemi ndonjë. Nuk keni, ndoshta të zgjidhni çështjen e pronës dhe më pas fillon dalja e pronësisë. Unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit me zemër të hapur. Faleminderit që i besove këtij transmetimi të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur ditën e sotme. Vazhdoni të na shkruani në faqen tonë Facebookut emisioni me zemër të hapur. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në këtë faqe Facebooku. Ndërkohë bëni edhe denoncimet tuaja pranë faqes tonë të Facebook, por i keni të gjitha mundësitë për të na kontaktuar, qoftë edhe nëpërmjet numrave të telefonit vënë në dispozicionin tuaj. Të gjithë ju që nuk na keni ndjekur drejt për së drejti, por sidomos edhe zonja Eglantina, e cila nuk na ka ndjekur, por dikush i ka thënë, mund të na ndiqni në Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, dhe e rëndësishme është na ndiqni në kanalin ton në YouTube. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen. Mbas ditë të këndshme, bashkë takohemi nesër në mesditë me një tjetër realitet shqiptar, me një tjetër histori njerëzore.